duhet të dëshmojmë se zgjidhja për formimin e institucioneve është këtu, në këtë salë plenare, e jo jashtë saj, sepse kjo zgjidhje i takon vullnetit të lirë e jo detyrues të deputetve, vullnet ky që duhet të shprehet në përmjet votës e lirë dhe pa presion kur të votohet për kryetarin dhe nënkryetarët e kuvendit. Në zgjedhjet e fundit, deputet kuvend të Kosovës nuk ka fituar as PDK-ja e as Thoçi, por ka fituar klientelizmi dhe kapja e shtetit. Është keq kur nuk ke qeveri, por është shumë më keq po të kesh qeveri kaq të keq. Dhe mungesa e deputetëve të zgjedhur të Partisë Demokratike son këtë sall konfirmon se mungesën e atij debati të brendshëm dhe demokratik në organet e Partisë Demokratike, ata tani e kanë bartur dhe në institucionin më të lartë të shtetit, në kuvendin e Republikës Kosovës. Angazhohemi për në ne konstituim sa më të shpejtë kuvendit të Kosovës në mënyrë që t'i hapet rruga krijimit të qeverisë së re, duke respektuar parimet themelore të demokracisë parlamentare, dhe në dy, zgjidhje për konstituimin e kuvendit në përputhje me vullnetin e shumicës parlamentare e cila kërkon kushtetutën e Kosovës për zgjedhjen e organeve të kuvendit. Produkti kësaj seance është deklarata e përbashkët e deputetëve, me konfirmimin se zgjidhja është në kuvend. Pra kemi zgjidhjen, e kemi shumicën parlamentare dhe mui me zgjedhë kryetarin, kemi mujtë qatë edhe kryesin, dhe thotë kemi votat.